se kush ka haruar një kaçavit ke tavolina e punës, po nuk ka gjë. Ja, nisë me tregimin e ditës me me këtë kaçavitën. Kështu jemi ne këtu në studio. Jemi siç dukemi, siç dukemi në ekran, ashtu jemi edhe pas ekranit. Nuk kemi asgjë për të fshehur. Her pas here ne bëjmë bashk sondazhe në dritare televizion dhe ju pyesim. Kjo për shkak të llojit e emisioneve që bëjnë edhe për shkak të faktit që shumica prej jush janë në emigracion, emigracion të hershëm apo në dilema emigracioni. Një prej pyetjeve që bëm së fundmi, edhe pse është kohë zgjedhjesh dhe pyetjet kryesisht janë për kryetarin e bashkisë, një prej pyetjeve që bëm dje, 21 orë më parë është bërë kjo pyetje në dritare. Ju lutem më ndiqni me qëllim që të mund të jepni mendimin tuaj poshtë keni dhënë ndë dhe ne do lëm për pak më vonë ta bëjmë publik për të gjithë në lajmet tona këtë sondazh që mua më ngacmoi. Pyetja ishte: a do të ndikojë rritja e rrogave në ndalimin e ikjeve nga Shqipëria, në frenimin, më mirë të themi, në një lloj ulje numrash, sepse për të ndaluar nuk ndodh. Gjithsesi, pyetja ka qenë kjo. Tre llojet e përgjigjeve janë po sigurisht, jo, nuk po ikim për rrogat. Vërtet do rritën në rrogat? Ka një pjesë që nuk e beson, mendojnë që kjo është asfalt elektoral, thuhet në gjuhën tonë, dhe mendojnë që nuk do rritet. Mendoj që është e pamundur të jetë kështu, për shkak se Rama nuk ka shumë nevojë të bëjë asfalt elektoral, pasi i ka bërë sondazhet e veta dhe e di që nuk i mungojnë votat. Kështu që edhe shumë prej jush në këtë sondazh nuk i përgjigjeni kësaj vërtet do rritet rrogat, nuk jeni shumë në këtë sondazh që mendoni kështu, jeni vetëm 16% që thoni vërtet do rritet rrogat. Ky sondazh ka pasur 2100 vota deri tani, 27 komente dhe pjesa më e madhe që thot po sigurisht është 56%. 56% prej jush mendoni që rritja e rrogave do të frenojë largimin. 28% thoni praktikisht gjysma, jo, nuk po ikim për rrogat. Mund duk shumë interesant ky sondazh, do mundohem ta vazhdoj. Ne në dritare her pas here kemi këtë historinë jeta ime ku kryesisht ata që tregojnë jetën janë në emigracion. Për shkak se ju mungon më shumë e folura me Shqipërinë komunikimi. Kur je në Shqipëri e ke më të lehtë komunikosh, shkon në kafe dhe komunikon. Kur je jashtë nuk e ka për shkuar në kafe se je në punë, po edhe po ke kohë ti, është nuk e njeriu me cilin të pish kafen se ai nuk ka kohë. Pak pra, faktorët nuk bëhen kur bash, koha jote e koha ti tjetrit, aq po pak gjen mundësin që të ulesh edhe të tregosh çka ke bërë mbrëm, çka ke parë në ëndër, ose mos thuash asgjë, thjeshtërisht. Në këto janë pak të vështira në vende që ecin shpejt, ecin me brap, siç janë vendet e Europës Perëndimore, ku është një shumicë shqiptarëve, apo dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës, që është një pjesë tjetër juaj. Gjithsesi, një pjesë juaj janë në moshë dhe gjenë kohën, gjenë dëshirën, gjenë ngenë, të flasin me ne dhe ne me kënaqësi u dëgjojmë. Ndërko, jemi në pritje të atyre njerëzve që janë në Shqipëri, që kanë dilema, në përgjithësi njerëzit nuk i ndajnë dilemat, po ne duam t'i ndajmë me ju. Duam t'i ndajmë, kam shumë dëshirë t'i ndajmë, kam shumë dëshirë të flisni dhe të thoni, unë dua të tregoj dilemën time, unë dua të iki dhe dua të informohem. Por, këtë do t'a bëj duke folur në Shqip. Bëheni, është mirë të flasësh. Para pak kohësh ishte zoti Xhevat Lloshi, në fakt sot në dritare, ju ftoj të ndiqni një tjetër emision përsëri me zotin Xhevat Lloshi, një emision që më la shumë mbresa. Më pëlqeu disa gjëra elementare që kanë të bëjnë me shqipen e mirë. Ne e përdorim keq shqipen, më besoni, në orën 20 ndiqni gjuhëtarin ton dhe do shikoni se sa më mirë mund ta përdorni shqipen dhe në këtë mënyrë të rregulloni humorin tuaj, pse jo dhe mënyrën tuaj të jetesës. Gjojnë sot, profesorin. Edhe kjo ndodhë edhe me dilema tona, me pyetjet që kemi. Ne nuk i tregojmë në publik. Ja, ky është sondazhi, ju e shikoni këtu sondazhin. Që ta besoni. Sa po futin nga dritare e televizion, e keni, përfshiuni se nuk e kemi mbyllur ende. Kur ta mbyllim, do duket dhe do e dajmë në Facebook apo në Instagram dritare e televizion dhe do e bëjmë lajmë.
Dhe si kundër jam duke thënë, më intereson që Shqip, të flasim së bashku me Shqiptarë Shqipërisë që kanë dilema dhe duan të ikin, dhe mund të ikin, të ikësh, është liri, të ta dish që ke lirin për të ikur, është që e mirë. Por, zoti Loshi e tharën e parë, ikni, por informoni, ku po shkoni, mos ikni si bakti. Kjo është i gjerë rëndësishme. Her pas ere, ka njërës që ishte dikush që shkruajte në një koment, të lexova, dhe është, që shkë pyetje që më përerë, pse na pyet, pse keni ikur, kemi ikur që të zhvillohemi, kemi ikur se Shqipëria nuk të i leon mundësin të zhvillohesh, përmirsohesh, të kesh siguri shëndetësore, siguri jete, të kesh siguri pune, të kesh siguri financiare, tjera e tjera, Shqipëria nuk t'jep, jam jashtë dhe kam bërë shumë mirë që kam ikur. Dhe më duk si ku marrë përplasin fytyrë këtë pohim, që unë nuk e besoj. Base unë e kam gabim, base unë e kam gabim, por edhe ajo që ma thot në këtë mënyrë pasivo-agresive, nuk e ka mirë. Se po të ishte kaq mirë ajo, kaq e kënaqur, kaq e lumtur, pse të pa përplaste në këtë mënyrë fyse mua që ri këtu? Dhe kur them mua, po them miliona shikuesve tan që jetojnë në Shqipëri. Dhe nuk kanë ikur ose po mendojnë të ikin dhe një mesazh i tillë i bën të ndihen keq ose i bën të ndihen të kot, i bën të ndihen të padobishëm, i bën të ndihen të pavlerë, ndërkohë që është vlerë e madhe të rish në vendin tënd. Është kulturë, kërkon kulturë, sikundër kërkon guxim të ikësh, por kjo kohë kërkon guxim më të madh të rish. Ka shumë njerëz që janë jashtë edhe si kundër një njeri që sa po intervistova, për një intervistë të bukur, do të tregojmë një ditë tjetër, me Klodianin, nga Oxfordi, histori shumë e bukur. Më tregoj për shkollën që kështë bërë në Oxford, më tregoj për jetën e ti, më tregoj për punën që për bënte, për vështirësit mbas Brexit, për inatin e madh që ndjente kur tani duhet të fshihte faktin që është shqiptar në këtë tmerr që është krijuar në Britaninë e Madhe kundër shqiptarëve, kur po i përdorin spitalin e zez, po unë nuk e bëj, tha. Unë e them që jam shqiptar, se unë kam studiuar historinë e mesjetës, unë e di që kur ne në Shqipëri hani me luge pirun, ata lynin fytyrën. Me konfidencën e një shqiptari të zemëruar që duk donë dhe ta merin në përkëm. Unë intervistoj shumë për jush dhe unë marë shumë informacion për jetën që ju bëni. Ju andej, ju këndej. Dhe me shumë kënaqësi dua ta ballafaqoj këtë informacion pa ju shqetësuar, pa ju bërë të ndjeni keq, ju që jeni dhe ju që jeni andej. Por me dëshirën e madhe që kudo që jeni të sillni pak Shqipëri, të çoni pak Shqipëri, të mbani fort Shqipërinë dhe Shqipen e përbashkët. Dikush më shkruante para disa ditësh nësa tregova një emision në Divjak për Altinin. Altini ishte një histori fantastike, një histori emigracioni. E la emigracionin basi takoj për herë të parë muzeu natyror në Greqi dhe mendoj që këtu në Shqipëri do bënte një gjë të ngjashme dhe e bërja. Doli mas 20 vjetësh në Divjak, edhe pse më të vogël, e ka po aq të alarmishme, e ka po aq të mrekullueshme. Gjithë pasionin tin në muzeum të bërë me financat e familjes së tij për i tre vetave. Por ama kur ai hapte derën dhe kalonte në një makinë, thoshte Altin, bravo Altin, jam krenare me ty, Altin të lumt, gëzoheshin njerëzit. Dhe në fund të fundit, për çfarë jeton njeriu? Sa e shumë ja ndryshon jetën njeriu, një bravo, një mrekulli, një të lumt që e merr në gjunjën tënde. Nuk jam këtu për t'i thënë askujt asgjë që i ndryshon mendimin, por ama jam këtu për t'ju treguar çfarë shikoj. Njerëzit që panë Altinin dhe që ishin jashtë, më thanë falinderit shumë që na tregon histori frymëzuese, se ne e dim që do vim aty një ditë. Dhe kur dëgjojmë histori të trishtuara nga Shqipëria, aksidente të frikshme, vdekje, dhune, kriminaliteti, tmerrohemi, themi, ku do vemi, ç'na pret? Ju pret vendi juaj në çdo kohë, që nuk është në lajme tresh që ju shikoni, le të më shajnë sa të dojnë, sa të duan. Unë e di që media e keqe e bën pistë të vend, media e mirë e tregon bukur këtë vend, sepse media e bukur e tregon me sytë e dashurisë, me sytë e imagjinatës. Andaj unë besoj te media e mirë, andaj besoj që nuk është informacion, po sensacion. Kështu më tha Klodiani sot, një aksident, ndodhin aksidente, tha, ndodhin kudo, po është një lajm lokal për të treguar mos kalon atë vend, kujdes ul shpejtësinë. Nuk është sensacion për të treguar ku ira shapka, ku ira koka, sa vjeçëri ishte, si e hoqën, për të më tmerruar, për të më bërë të mos vi aty me makinë më kur vi nga
Anglia apo ka Italia. Këtu është dallimi i medias së keqe dhe medias së mirë. Ne jemi media e mirë. Të jesh e mirë është e vështirë. Sidomos në kohët e sotme, kur janë kohët vështira, ju e keni të qartë. Janë në vendet ku ju keni ikur, në vendin ku ne jemi, është shumë e vështirë. Po ne e dim që s'është e pamundur. Prandaj, kërkojmë dimën tuaj që t'ja dalim. Kërkojmë dimën tuaj që të subscribe në Dritare Televizion, apo tek Rudina Xhunga, ku është ky tregimi ditës, se kështu e quaj unë këtë. Tregimin e ditës është mendimi që unë kam atë ditë për ndarë me ju. Dhe pastaj pres komentet. Komentet zakonisht i bëjnë njerëz cilët më gëzojnë, më japin informacion, më mësojnë, më bashkohen Dritare apo tek Rudina Xhunga, tregojnë që duan të ndajnë jetën e tyre me ne. Her pas here poshtë një histori jete ka komente tjera që më tregojnë më shumë. Ka njerëz që na ndihmojnë financiarisht dhe ne për shkak të klikimeve të tyre dhe për shkak të ndihmës të tyre në PayPal e mbajmë këtë televizion. Kjo është mënyra jonë transparente dhe si e mbajmë këtë televizion online që është i pari dhe i vetmi në Shqipëri. Po unë e di që do ketë shumë të tjerë. E di që shumë veta që e shikojnë që ne vazhdojmë thonë që duan të bëjnë dhe ata të njëjtën gjë. Dhe nëse ne ja dalim, do e dalim edhe për ëndrrën e tyre, me qëllim që dhe ata të mos dorëzohen, po ta bëjnë ëndrrën realitet. Sepse nuk ka më mirë se të ndjekësh ëndrrën tënde dhe të thuash gjërat që do. Dhe të mos bashkohesh në televizione apo në media, le të themi, të cilat janë ngritur për të vënë gjoba, për të vënë gjobë shqiptarve që të largohen, sepse ju duhet ta dini që ka platforma të veçanta që paguhen pikërisht për t'ju përzën nga ky vend, sepse ky vend ja vlen, sepse duan vendin tuaj e duan ata, vendin tuaj të punës, vendin tuaj të diellit, vendin tuaj të kujtimeve, vendin tuaj të jetës e do dikush tjetër. Prandaj duan t'ju përzën. Ka media që paguhet që t'ju përzër, ka media që paguhet që t'ju trishtoj, ka media që paguhet që t'ju bëjë të ndjeni keq. Ka njerëz që janë detyruar të punojnë këto media se ju duhet një rog, por unë i them shumë për atyre që vinë këtu dhe më pyesin më njëherë sa e kam rogën. Ju them që të mësojnë sa më shumë dhe të përfshihen sa më shumë në një kohë të re, në një kohë që inteligjenca artificiale do t'i zhduki fletushka të tilla. Do t'a zhduki media në dy lekshe, media në keqe, media në ndyr, media në bërë për gjoba, media në bërë për të blerë të brëndshme pronarja, apo për të blerë makina pronari. Ajo media do të ashtuki vetë koha. Dhe do të kryohen media të vogla, apo dhe media të mdha, të cilat do të kenë qëllime tjera. Inteligjenca artificiale, por dhe dashuria për njeriun, arin të mbaj në këmbë media të tjera. Si kjo jona, që qëndronë në këmë saj jush, saj faktit që ju klikoni, bëni subscribe në shkruan në Dritare Televizion, dimoni financiarisht, në bëni share kudo në vëndin ku jetoni, që ne të jemi më të fort, kemi një zëm më ndikus, dhe t'ja dalim. T'ja dalësh është relative, t'ja dalësh për disa është bjetes, për disa është zhvillim, për disa është perfekcion, për disa është për ditë shmëri. Për mua është të dalë për para te dhe të them jam e knaqur që po flasë me ty edhe pse nuk të sho, unë e di shumë mirë tani, e di moshën tuaj, e di vëndet nga ku jetoni dhe ku më shkruani, e di profesionet tuaja, e di gjinin tuaj, dhe më vjen keq, po duhet të pranoj, ka më shumë vajza dhe gra, ka më shumë bura dhe djemë se sa vajza dhe gra në Dritare Televizion, tek Rudina më ndryshe. Çfarë bëni? Shtohuni tek vajza dhe gra do duhet në shtohen. Sëpse nuk është e vërtet që duhet të bëjmë emisione guzhine që ju të shtohenim. Jo, nuk është e vërtet. Unë i drejtohem vajzave dhe grave që duan të përmirsohen, të zhvillohen, të marrin iniciativa dhe si përmarje, vajzave dhe grave që duan të jenë pjesë e rëndësishme në një botë që po ndryshon për ditë. Dhe që duhet ta pranoj, po bëhet gjithmonë më e barabartë. Po shkon drejt barazisë. Në kohrat vështira si këto, kthehet më shumë vëmendja nga vajzat dhe gratë. Prandaj shtohuni subscribe zonja dhe zonjusha, bashkohuni. Bashkohuni Dritare Televizion dhe Rudina Xhunga.
Sot është e hëna pas pashkve, e hëna e ëngjëve. I thonë, në Itali është një ditë pushimi, për ne këtu jo. Ne jemi të gjithë në punë. Jam unë, përballë një kamere robotike, ju kam thonë dhe tjetër të tregoj studio, po jo sot. Një ditë tjetër, po bëjmë disa ndryshime, ndryshime të vogla, ja këtë tavolina nuk në lëvizë, regulluam. Do bëjmë disa ndryshime të tjera për para, dhe pasaj do të tregojmë studio. Ne jemi në punë, për ne nuk ka pushim. Jemi gjithë kohës në punë, sepse ndryshe nuk mund të mbash një media të re, një start-up, një media revolucionarizuese, e tillë është dritare televizion. Një dritare në hapësirën bashkë shqiptare, që nuk ka kufi, që nuk ka tregje, që qeshin sa të doni ju të media tradicionale dhe kombëtare, por po, kjo është një media ndërkombëtare, edhe ndërplanetare, po të doni. Dita e fundit e pushimit sot, pasaj na pret një javë pune, mandej vin përsëri Pashkët dhe pasaj vjen Bajrami. Sa e bukur është në Shqipëri që festat fetare janë festohen paqësisht me njëri tjetrin. Ndonjëherë kur mendoni keq për këtë vend, kur thoni sa të varfër, sa të pashvilluar, po pse? Pse janë më të zhvilluar ata andej ku ndërkohë në kohë nuk të lënë festosh as Pashkët, po ka plas lufta përsëri Izraele, Liban e Siri? Pse flisni kaq keq për këtë vend? Ku mos pak këtu, nuk ka luftra fetare, po komunitetet fetare festojnë festat e njëri tjetrit. Dhe kur e pyeta regjizorin tjetër, thash ti je ortodoks? Po, tha, po, unë festoj edhe festat katolike, çfarë do të thotë kjo? Njësoj jemi të krishterë, do festoj edhe Bajramin. Ja pra, mendojni edhe këtë, në një vend që s'ka luftë. Se vetëm të këqia i thoni këtij vendi, që është i bekuar. Dhe mendojni edhe kështu ndonjëherë, që kur më thon, po ti ç'bën aty? Unë që po bëj aty, unë po rinë në këtë vënd, sepse është toka ime, ja këtë po bëj unë aty. Dhe përpërpiqem që të kemë dhe njerës të tjera dhe vetës, për të ndarë kënajsi që i merë vetëm në vëndin tëndë. Vetëm aty ku shikonë ëndrat. E di që ju ku do që jeni ëndrat i shikoni në Shqipëri edhe në Shqip. Edhe unë i shikoj ëndrat në shpinë ku kam lindur, se kam më, asë shpinë, asë qytetin, më mungojnë. Po, prandaj janë bisedat me njëri tjetrin, për të thënë që kjo që unë sa po thash është e gabuar, edhe pse nuk e pranoj, edhe kur të na thoni që është e gabuar, do mundohem të mbush mendjen që nuk është, por edhe për të ndarë përjetimet tuaja. Prandaj edhe ne nuk e quajmë komenti i ditës, po tregimi i ditës, është narrativa e ditës, është përjetimi i ditës, është mënyra që zgjedh unë për të komunikuar me ju. Jam shumë e kënaqur që po shtohen gjithmonë më shumë djegësit tek Rutina Xhunga. Kjo është që kërkova. Të bënim një garë me dritaren dhe t'i tregonim që ne edhe tek Rutina do shtohemi dhe do e kalojmë dritares. Faleminderit. Subscribe Rutina Xhunga Dritare Televizion. Bashkohemi ne që të bëhemi shumë. Jehona e madhe e një zëri të fuqishëm është e rëndësishme. Ti mund bësh Jehona e zërit tonë, nëse të pëlqen gjithmonë. Faleminderit. Thank you.